Një plagosje, detajet i sill kolegu Ergys Kavaja, cilin e kam në një komunikim të drejtë për drejtë. Ergys, të përshëndes. Po, Aida, përshëndetje nga Shkodra. Faktikisht do të flasim për plagosjen e cilë është regjistruar mëngjesin e ditës së sotme në fshatin e ri, në njësinë administrative posrip në territorin e qarkut të Shkodrës, ku dy vëllezër janë përfshirë në një plagosje, janë dy dëmtuarit e kësaj ngjarje e cila është regjistruar rreth orës 9 mëngjesit ditës së sotme pas një konflikti pronësie me një tjetër shtetas, faktikisht i cili është edhe autori i kësaj plagosje, si shpallën kërkim tashmë nga ana policisë së Shkodrës, bëhet fjalë për shtetasin Xhevahir Fikaj, i cili ka çelëruar me armë zjarri pistolet në drejtim të njërit prej vëllezërve, ndërkohë që ka goditur me sende të forta edhe vëllain tjetër, konkretisht dy plagosurit Lad Gruda dhe Ilir Gruda, të cilët ndodhen në spitalin rajonal të Shkodrës, njëri 34 vjeç dhe tjetri 41 vjeç. Në fakt tashmë është zbardhur edhe arsyet e këtij konflikti, konflikti i pronësisë, pronësia e tokës, të cilën vëllai i autorit e kishte bler me dokumentacionin e rregullt mbas ligjit 7501 dhe dispononte certifikatën e pronësisë, ndërkohë që dy vëllezërit Gruda kanë shkuar mëngjesin e sotëm tek i vëllai i pronës, vëllai i tokës që e kishte bler ato në fshatin e ri në njësinë administrative të posrripës në territorin e qarkut të Shkodrës, dhe aty ka nisur konflikti fillimisht verbal, më pas në përdorimin e sendeve të forta dhe përdorimin e armëve, ku është shëlluar me armë zjarri pikrisht 41 vjeçari Lad Gruda, e kujt është toka dhe çfarë kanë dashur të ndajnë mes njëri tjetrit, Ergys? Toka në bazë të dokumentacioneve është e vëllait të Xhevahir Fikaj, pra të familjes Fikaj, të cilën e disponojnë me dokumentacionin e plot dhe është ngjitur me banesën e vllasë të tij, autorit të kësaj ngjarjes, shtetasit Xhevahir Fikaj, ndërkohë që dy vëllezërit Gruda kanë pretenduar që toka nuk është e tyre dhe është në pronësi të familjes Gruda, dhe ky ka qenë shkaku i sherrit dhe i konfliktit që ka nisur mes këtyre dy familjeve dhe vëllezërve Gruda dhe shtetësit Xhevahir Fikaj mëngjesin e ditës së sotme. Pra kufiri i kufiri i tokës së pronësisë mes këtyre dy dy familjeve kundahen, familja Gruda dhe familja Fikaj. Megjithatë, edhe një fakt i tillë është bërë me dijen nga grupi hetimor i policisë së Shkodrës, pasi ndyshpin që ato kanë dhënë edhe në policinë e Shkodrës pranë oficerëve të policisë, cilët kanë shkuar në spitalin rajonal të Shkodrës ato ku janë të shtruar dy vëllezërit Gruda, kanë pohuar që ky ka qenë shkaku dhe arsyeja e këtij konflikti që ka nisur për një tokë bujqësore, të cilën Xhevahiri e kishte bler më herët për llogaritë të vllajt të tij, e kishte ndërsa dy vëllezërit kanë vendosur kufit e tyre pranë tokës së familjes Fikaj, të cilën e dispononin me dokumentacionet rregullta në bazë të certifikatës së pronësisë. Pra, nëse mund ta përmbledhin, besoj që shkaku i pronësisë apo kufit e tokës kanë qenë edhe arsyeja e këtij konflikti me armë zjarre kësaj plagosje që është regjistruar në Shkodër gjatë ditës së sotme. Policia e ka identifikuar autorin e kësaj ngjarje, po punon për arrestimin e shtetasit Xhevahir Fikaj, është identifikuar dhe pak të mburime pranë policisë së Shkodrës bëjnë me dije që janë pranë arrestimit të këtij shtetasi, i cili mendohet që nuk është larguar shumë nga vendi ku ka ndodhur ngjarja. Megjithatë, duhet presim edhe komunikimin zyrtar të policisë së Shkodrës momentin që të bëhet edhe arrestimi i këtij shtetasi për dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Dhe ajo që shpresojmë është që të zbardhet në rrugë ligjore, mos shkojmë drejt vetë gjyqësisë.